Live, nga Tirana. Mos e nxjerr autin. Ky është Densi. Jo, vetëm ti që si. Ha. Dhe gjithë do më bësh një bumerang? Po. A mendoni që unë jam më i miri? Votoni. Prit se mos dalë Sara, se s'do të dalë. Don't pace. Oh, sa po. Çfarë adrenaline? Çfarë shoku? Do kërcej 6 ti. Brian I thot dua 40 thot. Po Brian po. Na, më bëj pak një bumerang lëre këtë. Prit. Të lutem më bëj pak një bumerang. Trego Sara. Trego Sara. Ja. Sara nuk do të tregoj. Nuk do të tregoj akoma. E mirë, faleminderit. Kapeni me dorë. Don't pass. You got me in love again. Po ç'na thoni një herë, po si jeni, po ç'mendoni, po jeni gati, a sini gati, a? Ku kërcej 6-ti? Ariola Monika. Çfarë është Ariola Monika? Ju e dhe helësh Eugene-it. Dica. Por ne jemi shokër, e që e kemi këta? Mos nga dëshpërar ditë, pse, mos ta gjë. Qa thash unë? Këngën e... Po, bet 500. Kemi, Arditi ka një